Terapeuti do të flasim për osteopatinë apo shërimet më mirë të lehtësimit të trupit përmes kësaj lëmie. Çfarë është osteopatia dhe gjithçka që ndërlidhet apo si ndryshon nga fizioterapia? Do të na flet Arzindja. Mirësevgjetë. Përshëndetje, mirësevgjeta. Përshëndetje, të pasën studio e po nisim ndoshta drejt me temën. Ndërrit, na sitë jam këtu. Osteopatia. Po thamë unë. Edhe një herë? Një term i ri. A, një term i ri. Po, një term i ri deri viteve të fundit. Tani më vetë se ka filluar të përdoret kjo shumë edhe në Kosovë. Osteopatia fillet e saj zën në Itali dhe është një shkrinjë koxha e vjetër, por si shkrinjë e veçantë ka filluar viteve të fundit. Osteopatia është një lloj e terapisë manuale, pra është një terapi që bëhet me duar, fikse pore, dhe është terapi që trajton foshat. Foshat janë një lloj i mbështjellësi ku fillon që i mbështjellë prej qelizës deri te këtë trupin tonë. I mbështjellë një qelizë, pasaj dy qeliza kur bëhen bashkë sërish, mbështjellë me qatë foshë, pasaj kur bëhet organi, sërish mbështjellë me qatë foshë, që i gjithë trupin tonë është një, dhe më thonë, një grumbullim i qatë me foshave, i cili e grumbullon gjithë strukturë të trupin tonë. Edhe gjithë blokim, ose gjithë irritim, ose gjithë inflamacion të atyre foshave, osteopatia tenton që ta rregulloj me anë të teknikave të saj, me anë të duarve. Çka ndryshon? Çka ndryshon? Apo si çu është dallimi midis fiksepori, osteopatia i ka disa principe të sajna, dhe ajo ndërtohet mbi katër principe kryesore. Principi i parë është që osteopatia është e trupin e njerëzit si bashkim i mendjes, trupit dhe shpirtit. Domethënë si tri komponentet e Pandora. Pastaj si principi dytë është sepse struktura dhe funksioni janë shumë në lidhje me njëra tjetrin dhe kjo pikë ose ky princip vë në pasë një fizioterapeut që domethënë aplikon terapi manuale osteopatike duhet që ta njeh në detaje anatominë dhe fiziologjinë e trupit të njeriut, pra strukturën dhe funksionin e trupit tonë. Principi i tretë është se trupi i njeriut e ka aftësinë e vetë rregullimit. Do më thonë, osteopatia e mundëson që në përmjet teknikave të saj, që ta bëjnë një balans të duhur dhe ta aktivizaj këtë aftësit të vetë regullimit dhe pastaj trupi që të merët të regullaj mësë mirë i balansin e ti trupur. Dhe është principi i katërt, i cili thëtë se asniherë një terapi manuale nuk është e sukseshme për diri sa tri principet e para të përmbushen. Dhe kështu, dhe me thonë, duke e morë në konsiderat, duke të rajtuar që nga ona strukturale, pastaj thamë nga ona psikologjike, mendore dhe funksionale trupin, nuk mund të bëjmë një tretman të plot. Dhe osteopatia i përfshin të tri komponentat dhe për këtë është më gjithë përfshirëse me dhe më të thejmi reagan shumë më mirë të pacientët. E thua që është viteve të fundit, le themi, për në Kosovë? Asi e kjeve që andinu osteopatikë? Në Kosovë, besoj 3-4 vitet e fundit, ka filluar që të ketë një hafë shumë të mirë, dhe gjithashtu janë duke bërë disa përpjekje që të vi një akademi e veçantë këtu dhe pastaj të zhvilluet edhe si një, në më thonë, metod gjithë përfshirëse ku mundet të shkoj gjithë të cili që është interesuar. Do të fizioterapeutin këtë rast? Fizioterapeutin këtë rast, ose profesionalist mjekësor.